Më se kam këtu. Me atë rast i bëjmë dhe pak reklam telefonit. Ja se paskam. I qa fotesh. Super telefon ky, më vdekshëm, fiksovi fare, se sa i hodhë çun. Po me qa është ky? Është me online, me kartë online, a? Si është kjo? Ku e ka kartën ky, më dau? Ha? Se sa e bleva, më vdek familjar. E çuna, ku e ka kartën ky? Sa i bukur, a? Dy copë, 7 metra. A, ju çuna, ta keni ble 7 metra Pro Max, apo jeni ala me 5 metra? Ju të famshmit, a e keni ble edhe? Kam dy copë 7 metra, një 7 metra Pro Max, një 7 metra shumë. Kam dhe i 7 metra tjetër, rezerv. A e keni ble ala? Vetëm telefona kam një 15.000 euro, me gjitha iPad-a, më vdekshin. Vetëm telefona, iPad-a janë 15.000 euro. Të dy falce i ke. Që ja motrën telefonin falce, po unë milionat i bëj me telefon, o budall. Sa që nafa i shpat kasapi, më vdekshin në rob. Ka shumë keq për atë shpat kasapin, për kokë familjes. Gjynaf shumë. Po pse kishtë vdek i shkreti, më dha? Ha? A kanë dalë këto, më dha? Analiza, gjonat, që janë këto, vlla, ekspertiza, që quhen? Atak. Po si ka mundësi, më dha, atak kardiak, vlla? Shia motrën, po ne, më dha, sa frikë kam, bro. Po da ka një 2-3 ditë më ka kap zemra, më vdekshin në rob. Po e majt zemrën me dorë, dak më vdek familja, o bish. Drun mal tu e majt këshuar, për kokë familjes. O vlla, në erën, se di e bishe, po mos pini, o çuna, drogna, ju që konsumoni, ju boj apel, o çuna, me rëp shtëpie, mos pini mall, o dak, nënë e motër. Mall, pa le çaj hullin, çaj përzin, që ja rëp, shumë. Ju boj apel, o daku, mos e gjynar. E kishte të trashvrukshëm duket, se kështu folën. Po, e kanë edhe trash, po është shumë i ri ai e burr me i ra tak 40 vjeç. Po. Atak kardiak këtu në Itali. Qa thu, më dagu? Dhe babi i vet i ri kish vdek atak. Qia motrën, si me të ra atak, më dha. Qa e një të thënë, më dha, me mra atak mu, më dha, qia motrën. O Zot, mos ma qo kurrë, dha. Qia, rob, s'ka mas qa bëj, dha. Ha? A s'ke mundësi, rob, kur, për shembull, me e kuptua, me e bëa. Mos pi mallo, kos, për qa malli me pi, më daku, ka që të më lënë zemra dhe mu, më dha. Tu e majtë zemër me dorë, o dak, më vdekshin në rob, tu e fut mrena. Tu thonë, o Zot, inshallah shpëtoj edhe kësa herë. O vlla, tu u lut Zotit. A keni bërë në herë, më çuna, ju që jeni këshur? Or tu u lut Zotit, ore vetëm të bëhem dhe herë esëllër. Ore vetëm të bëhem dhe herë esëll se ja kam qi motrën që pse ti marr. A ju ka ndodhë në herë, o çunar? Po, thëjnë. Po era funit. Ai është paniku, o kos. O më vdekshin rob të da kot e funit që shtu më ka bo. O vllaj, thosha, o Zot, vetëm të bëhem dhe herë esët, pa ma shif derri nana nëse pi mo. Nesme sa u bosha i qik mirë. A rosha, qa kisha thënë? Po qa thu, mos pi, mos pi mo vlla jot, o vlla, s'pi mo vlla jot, asi që o, po qa një të thënë, qa me pi më shumë? Po tani, a pi mo, jo më vllaj, s'pi mo me rëp shpije. Edhe tani kam marrë shishe verë të vogël shu, dhe me thënë, dy goda verë normale. S'pi zemra jote mo. As alkohol, vetëm, ma kupton, një gotë verë të vogël nuk quhet pije, por puna është abuzosh, por se pive i gotë verë nuk të gjë gjë. Është. Po djalin barkozi, po e na bo pak, o vlla, se shqia rob të shoku, jena të ri, o vlla. Më rob shpia da, u ka qenë të më dalë zemra nga veni, një ca ditër. Po e majtë zemrën me durë, shok, tu lidh gjona tu, do, kupto ti qa lloj ankthi që jam motrën, shok, qa me pi mo, shok, veç me qenë budallash. Jo, çuna, mos abuzoni, qifsha rob, pini, po pini me karari, qifsha rob. Nuk pijet me vdek, o vlla. Me rob shpia. Rob ta disa i flas shokëve të mi në privat që pinë. Kam shumë shok të mirë, çuna. Çuna me boler, burr, çuna që ja rob të burr, që kanë lënë histori, burr, jo llafe grash. Edhe për herë me rob shpia i them private, por e kupton, mos pini, valla, amona, leje. Sa marovi Reali sot me çuna, se ishte të los Realin. 1-3, pash në pjesë parë, po. Që të hërë dark. 4-4. Qa pas kanë bo ata më me të bo tre gola Olympiakosi, Reali Madridit, qia rëvë të bërë turpër. Po Atalanta, sa doli më? Po Atalanta, sa doli e çuna? 7 plus Reali, qia rëvë. Po shne Atalanta 0-3 më bërë. A mos po ta dhe më qunë. 0-3 Atalanta, re. Qa thu ti, re? Po ishte 0-0 në pjesë parë. Po Arsenali, vlla. Qa e të thonë? Që ja ro krejt 3 plus. Ama jetu tallë karin. 3-1. Qa thu, re? Po Parisir. Iku s'ke dina, bra. 5-3. Ja mërë se një të tallë karin, rëp. Ja mërë se një të tallë karin, rëp. Gjitha 3 plus. Ja, ja. Vetëm Interi në la. Po Interi, më. Ja, rëp shpi, u fut. Ja, më burë. Po, Atletico, si doli? Ja, më mos i shini motrën 2-1, më. Të krejta 3 plusa. 2-1 për Atletikën. Ja, se s'ka shans të rezultate që jeni të thani jo. Po Atalanta në pjesë parë, sa ka dalë? Mos i shini motrën, pas ka pas lek sheshit. Shikojt, pas 9 loj 3 plusa kreta kanë dalë. Mos ja shi motrën, valla. Po që kanë krim njerëzit në lek, më shok. Po shiqyrë, bur. Mos ja shi rob, valla. Parisi 5-3, Parisi. Pse se pranoshe live-in dje ti, apo do në i qo kokës? Kam pas organizim live fest, po u kry ajo, u kry tash.